Palavra se nuk janë ajo biseda shoqërore ju lexohet për rëndësimin e. Fitej për është bler votash. Po ça të flasësh me të flasësh sepse të flasësh me një shokun e klasës që të femërisë ça problemi ka. Por çështje të drejtësisë flet drejtësia. Mbi të gjitha duhet të jetë prokuroria që duhet vërtetojë autenticitetin e atyre gjërave. Po flasim mbi bazë të atyre që thjesht vetëm janë zbarur deri tani. Unë mendoj që këto janë indicie dhe këto indicie duhet të vazhdojnë të hetohen nga prokuroria. Madje të gjitha hetim, të gjitha përgjimet, ka përgjime edhe për partinë e opozitës, edhe bile, edhe filmime të ndryshme.